ndoshta pse kthyri me përshtat shumë karakterin e personit edhe atë stilin e përditshëm që ka me kthy në glamuroz, jo me dal jashtë vetës ose me përcjell një trend që veç është uhec brollshëm, po pa pas diçka personale ose të karakterit të personit që e vesh. Mendoj që kjo u ka në arma jam e fort edhe që ajo që mu më ka mbajt në treg me stand out prej tjerve. Si të linë model mundona me cilë sa ma të veçanë si tjetërin, trendet nuk i përcjellu shumë, mundona prapo thëmë se cili fustan me konë sa ma original me ju përshtat karakterit një personit. Sante është një glam night ku ka mu prezentu stili jetesis Gashanit edhe jeta e mbramjes se veshur në Gashani. Jom të mundu me ndru pak atë night out glam që jemi mësu me pas zakonisht. Është një glam night pak ma klasi se sa të zakonshmet. Me ta unë njëhemi ka disa vite bashkëpunime, me që unë jam gazetare, mirë po nga Maqedonia e Veriut, pikërisht të vi nga Shkupi, nga klan Maqedonia, dhe kemi pasur disa bashkëpunime me ta unë. Në vazhdimësi, këto raportet miqësore na kam bërë që edhe të kemi edhe bashkëpunime të tjera, mirë po sante përso shumë miqë, kolegë, ta u edhe pse është një djalë shumë i ri, mirë po briljant, një talent me duart shumë të arta, kështu që koleksioni ti nuk ka diçka që mund veçohet në koleksionin e Taos, duke u nisë nga ngjyrat, nga dizajni të cilin do me thanë e ka është i papar, kështu që unë, si që po e thate dhe vetë, kam veshur fustanin e Taos, edhe pse nuk jam modele, mirë po është Tao do me thanë i përcepton të gjitha kategorit e njerëzve, kështu që ndjerë shumë komot me veshjet e Tao dhe pa dyshim që është një ndër dizajnerët e themi më të mirë që ka Kosova, por pse jo edhe Maqedonia. Barbari ka shumë teknika ndryshme, për shembull këtu punojnë pak me do teknika pak më ndryshme se tjera restorante, ti teknika franceze, po specializuar më shumë te natë tokë. Gjithçka e tokës është specializuar me ushqimi, domethënë i lopës është se ne është e preferuar më edhe restorante. Se jam me zë barbari më se në shoq. Ashtë arsyeja që punojnë pak më ndryshme se tjerët edhe jemi do njerëz që e bëna punën pak më ndryshe se tjerët. Edhe jena familje, jena shumë familje, i presëm krejt, i presëm me durhakën. Shumë andryshës e tjertë. Kjo është një komend që e marëm shumë shpesh këto në barbari për klienta, shumë andryshës e tjertë. Ne menojmë që na veçanë pjesa ambientit, që kemi një ambient shumë të këndshëm, shumë mirë, se përket cilësis të ushqimit, jemi të fokusum ka toka dhe ka deti, po ashtu dhe pjesën e sushit, po ma shumë kena orientimi kema mishin, të dhe tokën. Edhe gjithë kanë e preferaj edhe me orë me na vizitu, edhe me bindë edhe me shërbim, me cilësi, me produkte kualitative, me produkte të festa.